për se ka ndonjë pyetje, shtesa tëre i kisha përgjigj, e kemi bashkangjit edhe ftesën që do i dërgohet subjekteve politike, por edhe agendën e cila parashihet se të dorëzohet posa që ta aprovohet. Si lokacion e kemi rezervuar amfiteatrin e qeverisë të Republikës së Kosovës në ndërtesën e ishërilindjes, sepse ka hapësirë më shumë. Por në çështën e kemi në të lashe pastaj. Po, unë zëti Elçani, Dërjani, një pyetje kam, sa subjekte janë të qëtëtuara në total, dhe rësët, subjekte politike, ka përfëndu dhe apati që një të gjitha mirë, po në total, ndërse në numri iniciativa, vi kandidatit të pavarun, dhe i subjekte në garë për kuvend komunal, edhe për të dhe. Për poshtë të vërtit, gjitha subjekte politike cilat pa morë prasyshë kanë apliku për në kryetar komuna apo për kuvendet komunale, marrin numrin e tyre, edhe nëse kanë kandiduar vetëm për një komunë të vetme. Nga tërheqjet që kanë ndodhur, 90 janë aktualisht, ka afa deri me 6 që të tërhiqen, që do të jetë numri i fundit, më thosë do të jetë numri i rrethuar 500. Nëse nuk ndodhi çfarë do të thotë. Kërësus, për drejtorin e kisha një pyetje, për të kërësortit organizohet dhe të rreqin subjektet politike. E pika i për të kërështari sekretariatit dhe të rreq topat me emrat e subjektet politike, të certifikuara dhe kështu të këtën radhe. Kjo pjesa radha e subjekteve për me të rreq shortit. Po, jo, jo, no, no, se ka... Okay, si hapi parë është zyrtari i sekretariatit të tërheq një top me emrin e subjektit politik, pastaj del përfaqësuesi i subjektit politik i cili tërheq numrin për subjektin e tij. Bashkë renditje të para prapë. Renditës që bëhet e rastishme prapë ajo. Po. Po mor parasysh edhe pse dikush mund të ketë aplikuar i pari dy shortet. Kam diskutuar për drejtorin e unë përshok të që shorti fillon me numër 111. Dhe kjo është praktika për zgjedhjet nacionale. Na kemi, mendoj, numri kandidatëve për asamble, numri maj madhë është 5-6. Se nuk fillojnë atë 111, ose 111. Dhe kuptoj atë thotë që të numrat e subjekteve mos me qenë të njëtës të numrat e kandidatëve për asamble. Kjo është vetëm që të kemi një vazhdimësi praktikë, dhe ashtu se e filluar atë përzjet lokale, edhe përzjet që ndurët përzjet lokale, edhe kur kemë majtë zjedhe me një komunë, të azem në mitro komunën në mitrovisë të veriut, apo dhe për prapë imi shku me këtë numën 111 e tutje, është praktikë nuk është që të këtë me lizë, një mund të fillojme nga numëri 56, për se vendosë një gjutë, sepse në përse komuna kështë një si ka 55 maksimumat, e mund të fillojme nga 56, po një që të këtë një vazhdimësi edhe një logjikë atëre, po besoj që është një të lashe më dhe të një që një majhë. Ja, unë e kuptova, por unë e mora këtë pyetje kur ta numëri i fundit këna qenë 200. Shkonë mirë të gjitha, shifrat më konë me 100. Dhe tjetë 110, dhe tjetë 105. Këtë do që tjetë numëri parë, por mos me kalu me 200 i dikush, vidim se atjera a identifikohet në damat. Po, është vendosur një standard i mirë prej zgjedhjeve të 2019-s, apo të 6-të, kur numrat e subjekteve politike janë mbi numrin 111, pra mbi numrin e fundit që është 110 për kandidat për deputet, sepse ka pasur raste kur pra qytetarët kanë votuar gabimisht edhe për kandidatin pra me atë numër të subjekt politik, pra 55-in, pra 55-in ka mujtë me ndodhë që në Gjane ka vëndu. Dhe nuk ka qenë votë realisht për deputetin, por ndoshta për subjektin politik, por ka ndodhë kënë nga trim. Kjo është arsye pëse është vendosur mbi 111, pra me 110 përfundon numri i kandidatëve për deputet. Dhe kërkesa që jetë mbi 56, është po ashtu për shkak se 56 është numri i fundit i një antarit të kuvendit komunal, një kandidati në fletë votim, dhe që të jetë real se cila vot,
reale. Kjo është arsye pse kam vendosur mbi atë. Tash patëm propozimin që të jetë mbi 1-1, që jam dakord, po ashtu, meqense përfundon në me 200 në fond. Mirë, po kjo është çështje që duhet të rregullohet realisht me rregullën e mbrëmshme për rregullën për petvotime, ku të caktohen këto numra dhe një herë mirë të rregullohet kjo çështje edhe për kandidatët në Asamble Komunale, mirë po edhe për deputetët, sepse spoku unë dhe jam interesum pas miratimit të flet votime, lidhur me numrat rendor, nuk e di bazën, e di precedanin që është vendosur, dhe e vlerësoj shumë, është fi standardi mirë që se cila vot të jetë vot reale dhe të mos nga trotë të votu si teksa votën në ditën e zgjedhjes. Prandaj, shtes propozimin që tjetë nga numri 101 për subjekt politike në garë për kryetar komune dhe kuvente komunale, dhe në 111 e sipër për ato zgjedhje parlamentare. Faleminderit. Faleminderit. Shani, apo pajtoni? Me qenë për 111, 100, është... Për mu, ndërsta, a është menaxhueshme për juve? Tek me kjo është realizueshme, po, se cili okay. Opcion, tre shifra ashtu që të jenë. Tre shifra, po. Fazli? Prej 101-shit është mirë që të fillohet, për shkak se tre shifrore, gjitha subjekt politike të këtë numër tre shifrore, dhe do të përfshinë këtë 100-shin. Përse që është në regull. Po, dhe mos kërët jam e mi. Unë e kom veç një pikë shumë dëvot së këllë qëtu, ndërshta moderimin e ceremonisë të zëdhënsin, mos mi alon tërsi zëdhënsit mi bo slash resusi moderimin. Është çështje prish punë edhe ajo, po dhe të të që kjo me rëndësi mu ndru që kjo 101, apo? Apo dikush diçka tjetër? Po? Derit, atërë propi hedhë në vëtëm, kushë për miratimin e këti u... Të zyrtari sekretariatit në shtatë teksotër, mene që drejtori e ka një rol në kodrë kësaj ceremonie, të të rejshës shortit në shtatë spesifikohet që është drejtori zyrës, të pika i... Drejtori zyres, pa dhe... Shtu kështu e ka bo herën e funit, teknikë është, herën e funit është të dhejsh nga e po të spesifikohet. Oke, atëherë pra me këto ndryshime që u propozum, kusho për miratimin e këti u dhëzusi? Dhëtë me 10 vota për... Miratohet ulëzusi për shortin për renditje të subjekteve politike të certifikuara në fletbëtimin për zgjedhjet lokale në Republikë të Kosovës. Dikush diçka lidhur me pikën e të ndryshme? Askush, atëherë me kaq përfundon mbledhja sotme, ditën e mirë, kaloni mirë.